Ishkru e Ministri Isa Mustafa ka të kliuar se më mirë për Kosovë në këto momente është të parë në sankcionet e nërgumtarve, se sa marveshë e asociacionit të komuna me men shumit sërbe. Iftuar në Qimpega Laj Mustafa renditi të gjithar syet si pas ti, duke theksuar se këto sankcione janë më mirë se një dokumenti cili të rritet në rezolutën 1224, një rezolutët cila nuk e nje pavarësi e Kosovës. Po thoni që është më mirë të parënëm këto sankcione, se sa të parënëm dokumentin asociacionit, e pyet Mustafa. Për mua po, më mirë sa të përnëm një dokumenti cili ka kufita autonomisë apo asasacionit, një dokumenti cili të rritet në rezolutën 1224, një rezolutë e cila nuk e një përvërsin e Kosovës, dhe një e prezidencën e komunitetit nërkomtar në Kosovë, por jo përvërsin e Kosovës. Një dokumenti cili rëkëkon që kontekst e ndërmjet në Republikës e Kosovës dhe komunave të asasacionit mund të zgjithë dhe në arbitrasht të veçantë, Atëherë ne pëfusim një lojtë të qeverisës e vendi që nuk e kemi patu në kushtetu dhe më shumë gjamë një protektorat të ri. Jo një protektorat ndërkomtar në i Kosovës, por një protektorat të një asociacioni brenda Republikës o Kosovës, në qovë se thua se problemet nuk mund të zgjidhe ndërmjet dërmjet dhe qeverisë e Kosovës. Atëhera të shkënë një arbitrash dhe zgjidhja tre antarve të, të arbitrashit do të thotë bëhet me dy përfajsues të komuniteteve dhe i tretje vjen me marveshje. Dhe nëse nuk arrijet marveshje, atëherë vjen bëheja dhe, dhe në këto mënyrë bëheja po kryen një lej protektorat mbi ato asociacion i cili do të, të ishte shumë i rezikshëm për ne, sepse në vend të gjykatës kushtetuese do të kemi një organ tjetër që ndanë drejtësirë dhe regula në Kosovë, ka deklaruar Mustafa në televizionin Syri.